Unë në Sloveni punoj në fakt me viktima dunës, me kontribun Kosovë, sistemin që ka e kena në Sloveni me prua dhe në Kosovë. Femnat jena... Dikush du të mja fillu për me vazhdu krejt. Përshëndetje. Përshëndetje. Si po kaloni? Super, fantazi. Super, fantazi. Pre nga ju ke? Nga Prizreni. Nga Prizreni. Po. Në Sloveni. Sloveni. Po. Qësa vite? Kum linda tje. Kum linda. Po. Gjuhën Shqipe, komplimente. Pa tjetër, pa tjetër. E ke pasë kërëpë familje që gjuhën Shqipe mësë me haru? Po, në familje gjithmonë u përdorë gjuhën Shqipe, por edhe interesi im ka qenë gjithmonë me bashkëpunu me Kosovë, kështu që edhe vonë pas taj kom su Shqipe. Interesi. Qëfar interesit ka lidhë për Kosovë? Unë në Sloveni punoj në fakt me viktimë madunës, edhe, madunës po, femna edhe fëmi, dhe arsyeja ime pse vi ka qëpesh edhe në Kosovë, edhe që ka o interesi ime me kontribu në Kosovë, sistemin që ka e kena në Sloveni me prua dhe në Kosovë. Dhe me thonë, për mi u dhanë për krahje femna që ka janë ndoshta nevojtare, edhe fëmive. Kemi shumë femra të vënumëra gjatë luftës. Sa po përkrahen sot? Besoj që në Kosovë nuk kanë përkrahjet mjaftushëm. Është edhe tabu kjo tim, por ato kanë nevoj për një përkrahje matë fort, shkaku që këto pasojat jesin të rjetën dhe traumat duhemi mi përbalu dhe mu marrë me to. Dhe më thonë, profile ndryshme mu marrë me to. Thonë tabu, e vërtetë është shumë tabu, kemi shumë gra që kanë qenë të dhurumëra, mirë po që nuk dëshirojnë publik me i kuptu që kanë qenë të dhurumëra. Është shumë e pranushme dhe kuptushme, por ka metoda ndryshme, psikosocial terapia, dhe më thonë, kretë këto janë privatësi, edhe duhet më respektu kjo gjë, po pa tjetër duhen me marrë një përkrahje që ka përket institucioneve sociale në Kosovë. A mendon që kanë përkrahjen e institucioneve? Jo, jo, mendimi im është kështu. Se sa i përket Slovenijës, unë jam dhe me thonë, kum studiu masterin nga shkenca sociale dhe psikoterapi, kështu që e di që qka i përket Kosovës është ende jena shumë mbrapa, edhe ajo është arsyeja pse unë e mundonë, dhe me thonë, eksperiencat edhe punën që ka i bojmë aty me prueve në Sloveni. Kosovë. Qa kështë dashë me ndërshu këtë pjesë? Qa kështë dashë? Qështë thosh më herët? Përkrahje matë fort me pas shtetë që i përkrahë si të mos fëmijët edhe gratë. Nuk jam, jam feministe pak, po prapë thomë që nënat tona, gratë, motrat, ato në nevujten për me mbjetu, edhe për atë arsye duhemi mi odha në fuqi, ma tepër, edhe mi fuqizu. Një mesaj, gratë? Femnat jena... Dhe më thonë, jo vetëm që jena femna, po kena shumë ma role ndryshëm në njetë, edhe për atë arsye duhemi sa ma shumë e përkrahë njëna tjetërën, sepse vetën kur përkrahëm njëna tjetërën, do të arritim edhe do të bëjmë diçka. Se bashku jena matë forta. Në që sot përkrahën gratë? Ja kena fillu, kështu që dikush du të mja fillu për me vazhdu krejt tjertë. Kështu, aqë, nga ona ime. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, gjithashtu.